kur do të nisë transporti publik në vendin tonë për këtë çështje? Unë do të flas me drejtorin e shërbimit të përgjithshëm të transportit rrugor, zotin Blendi Gonxhe. Zoti Gonxhe, përshëndetje. Faleminderit që jeni në Ekozon. Zoti Gonxhe, pikë së pari, kur parashikohet të hapet transporti publik në vendin tonë? Ajo që më duhet të sqaroj në fillim është që kjo nuk është një përgjegjësi vetëm e një institucioni apo disa institucioneve. Pra kjo në radhë parë një ne jemi këtu bashkë përgjegjës në kuptimin e detyrimeve dhe në kuptimin e gjithë përgjegjësive që ndajmë edhe me operatorët dhe natyrisht edhe me pushtetin vendor për rastin e transportit të qytetës. Ditën e premte doli protokolli shqiptar i rregullimit, si më thënë, të masave provizore të përkohshme dhe këtu tani gjejmë dhe, si më thënë, një argument pse e gjithë kjo gjë nuk mund të jetë dot një gjë e ndar me thik sot, sepse ne mund të kemi masa më të ashpra për një javë, por ne mund të kemi masa krejtësisht më të lehta pas dy javësh. Domethënë, skenaret ndryshojnë edhe në varësi të protokollit. Pra protokolli ndikon direkt skenaret e kostove. Pa. Dhe prandaj ne nuk mund të vëmë, si më thënë, me bojë në letër sot dhe me vula të thata të njoma, një marrëveshje e cila të jetë permanente, ndërkohë që ne nuk kemi protokolle permanente. Dhe prandaj kjo do shumë fleksibilitet nga dyja pozicionet, edhe nga pozicioni i institucioneve, po edhe nga pozicioni i operatorëve, të cilët për situatën e Shqipërisë janë që të gjithë operator privat. Pra ne nuk kemi transport publik në kuptimin shtetëror. Ose që ka për Prishtina apo në një qytet tjetër. Pra të hënën mund të themi se nis transporti ndër qyteta së paktën? Pra unë me shumë fjalë bashkë ju thash që nuk mund ta them dot këtë që thoni ju fiks kështu siç e thoni ju, por unë mund të them që të hënën për të gjitha çfarë varen nga qeveria, për të gjitha çfarë varen nga institucionet shtetërore, për atë që varet nga protokollet e sigurisë, për atë që varet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, për atë që varet nga DPSHTR, bashkitë dhe tjerë, ky transport mund nisë. Pra, nuk mund të themi dot që do nisi me zor. Ne nuk mund të detyrojmë me zor dikë, i cili do jetë sipas ti në pamundësi për dalë, që dalë. Është ai përgjigjet licencës vet, dhe ne do ndjekim situatën hap pas hapi dhe unë ja u thash, duhet shumë fleksibilitet dhe nuk mund të kemi dot ultimatume as nga njëri krah, as nga krahu tjetër. Pikërisht. Dhe këtë kemi folur me operatorët deri tani që pra gjithë të periudhë kemi folur që kjo nuk është punë ultimatumesh. Pikërisht, meqense dolëm ke ultimatumet, pikërisht këto të premte operatorët dolën një deklaratë për shtypje dhe dhan pikërisht të ultimatum që nuk dalim ditë në hënë në punë. Ne i dëgjojmë dhe nuk diskutohet që jemi shumë të shqetësuar dhe të fokusuar te sektori dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm me bashkitë, sidomos për shumë me bashkinë e Tiranës si ka impaktin më të madh tek qytetarët për shkak të transportit të qytetit të kryeqytetit, por edhe të rreth qytetit, sepse Tirana ka dhe fshatra dhe zhvillim më të madh në rrethinat e saj, është një bashki shumë e madhe. Nga gjithë çfarë kemi parë deri tani dhe nga gjithë çfarë ka ndodhur deri tani, ndoshta edhe publiku duhet të jetë i qartë dhe i bindur se duhet jemi qitë gjithë të hapur me njëri tjetrin, të themi gjërat siç janë. Është bërë një investim i jashtëzakonshëm me pjesën e pagave që nuk ishin pak, janë rreth 8000 paga të sektorit transportit, të cilët për kodet e transportit që janë përfituar o në 40000 lekë, o në 3 herë 26000 lekë për periudhën e momentit më të vështirë të krizës. Është janë nxjerruar taksat e vjetore të mjeteve që DPSHTR nuk ja ka marrë buxhetit, po i ka kompensuar që të mos dëmtonim indirekt bashkin apo buxhetin e shtetit. Pra, kemi bërë një akt i cili vlen dy fish. Edhe është ndihmuar operatori, po edhe është ndihmuar shteti që këto para mos mungojnë në arg. Nga ana e tyre bashkitë kanë premtuar, një pjesë e tyre kanë filluar të marrin nismën pas udhëzimit, si më thonë, ose pas nxitjes nga kryeministri për xerimin e gjithë taksave vendore të mjeteve, të cilat janë goxha të rënda në shumë qytete, si janë nga 40-50 mijë lekë për një mjet në nipt në të gjitha taksat e bashkisë. Dhe kjo është një gjë që i ndihmon ata. Është bërë njëja e shpenzimit nga 43% në 100% që nga fillimi që unë mbaj mend që jam drejtor në këtë detyri dhe deri tani, por edhe nga eksperjenca ime në transport, kjo ka qenë kërkesa më e hershme dhe më, po themi, një e drejtë e tyre më e padiskutueshme në njëjën e shpenzimeve. Dhe kjo gjë, duke qenë se karburanti është volumi 60% i gjithë aktivitetit tyre, është një nga elementet që i rrit shumë dhe kjo ka një kosto për shtetin që ne e kemi llogaritur paraqërsisht me gjithë kalkulimet që bëhen me detyrinë e përgjithshme të tatimeve dhe me kilometrazhin e linjave në rreth 7 milion euro në vit. Do të thotë që 10 milion euro paga, 7 milion euro kjo, 1 milion e gjysmë euro DPSHTR-ja, 1 milion euro shkojnë pak a shumë taksat vendore. Pra i ka marrë mbështetjen, si të thuash. Ja, nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e këtij vendi, natyrisht që ne jemi në një vështirësi shumë të madhe që të bëhen këto nismat.
por nuk e ka përjashtuar asnjëri, asnjë faktor. Pikërisht, pra, se operatorët thonë që mungesa ky 30% që mungon pranë autobus është një humbje shumë e madhe për to. A mund të themi ne se negociatat, nëse mund të shprehemi kështu, mund të jenë mbyllur apo qeveria, DSHTR-ja, bashkitë, institucionet në fund ditë të shtetit do vazhdojnë të vazhdoj të këngul që këtu nuk mund të ketë dot në për të dy krahat, si më thënë, nuk mund të ketë dy palë. Ne jemi një palë. Pala tjetër, për mendimin tim, janë qytetarët. Do të thënë, këtu përgjegjësia është totale, sepse çkuptim ka në rast se ne nuk arrim do t'i ofrojmë shërbim qytetarëve. Do të thënë, nuk është tu nuk po qajmë vetëm hallin e një sektori të operatorëve, por kemi edhe hallin e qytetarëve. Po ju them që deri në fund të vitit në Tiranë, vetëm në Tiranë, me një kapacitet të reduktuar prej COVID, pra në protokollin që kemi sot, nëse ky nuk përmirësohet, pra nuk lehtësohet, ne duhet të shërbejmë 18 milion herë udhëtime, pra deri në 31/12/2020. Pra vetëm për periudhën e mbetur të vitit do jenë 18 milion shërbesa, udhëtime që duhen kryer në qytetin e Tiranës. Mendoni se çfarë përgjegjësie është kjo? Për njerëz që nuk e kanë mundësinë të ecin me biçikletë, nuk e kanë mundësinë të shkojnë në këmbë, nuk e kanë mundësinë të shkojnë me makinë, nuk e kanë mundësinë të shkojnë me taksi. Po harxojnë lekë edhe me taksi. Dhe janë njerëz që janë në universitet. Pra kjo është një gjë shumë e rëndësishme që ta mendojmë që ne jemi në një krah, operatorët dhe ne pse, sepse janë me licenca publike. Janë me kontrata publike, ata janë ne. Ne jemi bashk. Po por jemi në pozicione pothuajse të ndarë. Po s'mundet dot, bëhet dot brenda të njëjtës familje, ku je bashk të kërcënosh familjarin tënd, ne jemi një familje. Pra ne jemi bashkë dhe ne nuk mund të kërcënojmë njëri tjetrin. Neve kemi hapur gjithë, se po them tani se u bëmë me vërtet duke folur dhe me zemër e me kështu, ne hapëm gjithë zemrën dhe gjithë hesapet e familjes dhe hesapet e familjes thonë që nga taksat e qytetarëve deri tani shteti ka hequr gati 20 milion euro. Domethënë vetëm pa filluar shërbimin. Domethënë që 20 milion euro janë marrë përsipër dhe janë konkrete dhe janë për vitin 2020. Kjo kosto i rëndon nesër taksa paguesit, nuk janë paratë e blendit apo të një, po themi, drejtori, janë paratë e qytetarëve. Nuk janë as të një bashkie, as të një nga anë tjetër bashkia e Tiranës parashikon një rënje në të ardhura. Për shembull, po them nga njohjet që unë dhe nga analizat që kemi, projeksionet nuk janë pozitive në shumë degët e ekonomisë, tatimet gjithashtu. Nga do dalin këto gjëra? Ne mund të themi sot plot gjëra të bukura, unë e di që në Londër, në Angli, në Paris, në Spanjë ka financimet jashtëzakonshme të shtetit për të mbuluar humbjet, por janë shtete që kanë pasur nga 30 koloni, kanë nga 300 vjet sisteme, kanë nga 100 vjet transport publik të financuar. Janë kryeqytete që kanë 400 fishën e buxhetit të Tiranës. Nuk diskutohet që është prioriteti numër 1, sepse një lek i hedhur në transport është 10 lek të kthyer në gjithë përfitimin dhe mirëqenien dhe lëvizjen dhe po themi shëndetin, sigurim pse jo, uljen e numrit makinave në rrugë nëpër qytete, zgjidhjen e problemit për shumë shtresa të varfra, zgjidhjen e problemit për të gjitha këto nuk diskutohet që janë rëndësishme ne i kemi përshkruar, por aq para deri në këtë moment ishte mundur që të alokoheshin. Tashmë, po të jemi fleksibël në fund të muajit për 15 ditë ne mund të shohim menjëherë brenda familjes. Jemi si jemi. Për shembull, ne po themi autobusi me 70 veta apo me 60 veta nuk na del, por ne nuk dimë, mund na hyn 30 veta në autobus. Ne mund të jemi edhe më keq se sa çton çunat. Atëherë çfarë do bëjmë? Në fund muajit do shtojmë edhe 4 kërkesa të tjera. Do të thotë që ne duhet të fillojmë gradualisht, pra ne do jemi prezent. Jemi një familje. Kemi qytetarin në fokus, ne duhet të fillonim, duhet të fillojmë patjetër dhe duhet ta shohim ditë pas dite, javë pas jave. Domethënë me drejtorin e përgjithshëm të tatimeve, me ministrin, me ne, me bashkitë. Javë pas jave mund të shohim projeksionet. Nëse këto projeksione janë negative në kosto, do shkojmë drejt një ballafaqimi tjetër, nëse këto që ne kemi bërë si shtet, pra shteti ka bërë dhe bashkitë po bëjnë, dalin dhe arrim të mbajmë koston e dhe sigurinë në autobus, atëherë ndoshta në fund të muajit mund të kemi një raport pozitiv. Megjithatë, zoti Konçë, çfarë mësimesh kemi nxjerrë nga pandemia për sa i përket sektorit të transportit? A ka ardhur? Kjo do emision tjetër. Unë jam gati kur të duash, pra si më thën, kjo është një temë shumë e madhe dhe unë jam shumë i apasionuar për temën, është një nga misionet e mia kryesore, kemi gjithë 2019-ën që punojmë. Edhe me ardhjen e detyrës ministres së re, kemi një porositë veçantë dhe një vullnet total të kryeministrit që ne të ndërtojmë një sistem integral, kombëtar, të qëndërzuar, i cili të njohë gjithë autonominë dhe decentralizimin vendor, por ky të mos jetë një kaos siç kemi trashëguar dhe këtu nuk hy më thellë në kuptimin se kush ka pas këtë ministri, kush ka pas transportin dhe si e ka pasë, si ndaje qeveria, si ndaje drejtoritë, kush merrte çfarë. Por ne tani duhet ta shohim gjithë si një gjë integrale, sepse pandemia na mësoi
që pa sisteme të qëndërzuara, inteligjente, smart, me kostot ulta, me eficiencë, kjo punë nuk bëhet dot dhe sidomos nuk përballohen dot emergjenca si kjo. E kuptoj. Ne jemi gati me sistemin e ri, është diskutuar me operatorët përpara. Sa të vinin në vikë këtë pjesë? Kemi qenë pothuajse në dakordsi totale me ta për sa i përket e-transportit, që është propozimi i ri që ne do kemi për zgjidhjen e menaxhimit dhe të, si më thënë, të mekanizmit të qëndërzuar që do të mundësonte monitorimin, fiskalizimin, formalizimin e sektorit dhe vetëm në rast se do kemi transparencë ne mund të shkojmë qytetarëve dhe t'i trokasim brava dhe t'i themi që vlezër na duhen dhe 20 milion euro të tjera apo na duhen dhe 2 milion euro të tjera sepse ne jemi në një grop. Mos doni të shtojmë një taks dhe të financojmë transportin apo doni që ta financojmë nga buxheti i shtetit, por do na mungojnë kaq rrugë dhe shkolla dhe ne do jemi me një minus të tillë. Doni këtë nivel apo doni këtë nivel? Dhe mund të subvencionojmë apo mund të ndihmojmë? Po nuk mund të subvencionosh kur i ke bilancet në xez. Okay. Nuk mund të subvencionosh kur nuk ke raporte dhe ne kishim firma që nuk na thonin dot sa xhiro kanë bër. Sepse nuk është deklaruar xhiro, nuk është deklaruar sa bileta. Ne tani vjet kemi pas probleme me biletat. Situata me fatorinën dhe me shoferët në autobus nuk është shumë larga sa i viteve 90. Do thotë që fatorinën dhe shoferët janë sot bosët e ende të transportit në rrugë, në kuptimin që shpesh ata abuzojnë dhe me firmat e tyre, pra me firmat për cilët janë punësuar, kështu që ky është një problem më i thellë, do të ikim nga bileta në dorë, biletë digjitale, sistem. E këto gjëra nuk bëhen dot duke pritur të merren vesh 300 faktorë. E kuptoj. Shteti ka filluar, ne jemi gati në hapat e fundit të konkretizimit të kësaj, por na ndodhi edhe tërmeti dhe Covidi dhe kështu që ne tani paralizuan. Në fatkeqësi nuk mund të ketë kërcënim. Nuk mund të ketë, ne duhet bëhemi bashkë edhe po pse shteti ka bërë 20 milionë euro, po themi sakrificë. Dhe ata nuk e kanë bërë, atëherë ne e pam, kanë sakrifikuar shkurt, mars, prill, maj, ne e dimë që ata kanë sakrifikuar. Po duhet sakrifikojmë edhe pak me fleksibilitet dhe të shohim deri në fund qershorit. Ecim dot apo do t'i themi qytetarëve që ne nuk mund ta përballojmë dot transportin publik? E kuptoj. Zoti Gonxha, unë të falenderoj për këtë intervistë dhe për këto sqarime që dhatë. Mirë, ne kemi përfunduar këtu këtë pjesë të parë të emisionit, kemi pak publicitet dhe rikthehemi pas pak. Biznesi dhe paraja, bankat dhe financat, investimet dhe falimentimet, përgjigjet mbi ekonominë i gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube. Klikoni tani.